Duart nuk ishtë rënguan me zvete në takimin e fundit. Por pa kaluar dhe dit nga kjo përbali aftot në Bruxelles, Albin Kurti dhe Aleksandr Vucic rritën një marveshje. Êshtë cerbi që pranoj kursin e Kosovarit për heqit të plotë të pengesave për lirin e levizjes, ose të vazhdo të reciprocitetin me lëshimin e lejeve vështes kur do që qytetarët e njëndit që kalojnë të tjetre. E lajmin për ujdin në distancë e të ditur me plotë gëzim shefi diplomacisë evropiane Joze Borrell me video postem në Twitter kemi një marveshje në dialogu në lecuar nga bëja, Serbia arad akar të shfuqizoj dokumentet e hyrje daljes për posiduesit e dokumenteve të Kosovës dhe Kosova u pajtua që të mos i kërkoj ato për posiduesit e dokumenteve të Serbis. Vetë Kryeministri Kosovar nuk reagoj për ujdin, vetëm se riposoj një intervjist të dhe në rishtas për gazetën Gjermane Die Welt. Ato kështë të thënë në dishka të qartë. Reciprocitetit duhet të jetë fryma një ujdi e parimore, Edhe presidenti Avjoso Osmani në largimin e saj tha se si kjo është reciprocitet e Brazil. Liria e lëvizjes është themeli i shoqërive demokratike e i vlerave evropiane. Republika e Kosovës do ditë më shumë po kontribuon në paqet e stabilitet. Osmani por edhe krye diplomati evropian Borrell si dhe emisari i ti tij për dialogun Gustav Serbi me Roslav Lajçak u kujdesen se për këtë sukses të falendrojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat nëpërmjet emisarit Gabriel Escobar ishin fort angazhuar që nga fundi i kurrikut në takime me Kurtin e Vuçiç si në Bruksel ashtu edhe në Prishtinë e Beograd.